Në folturën e tij të 26 nga Devolli, Sali Berisha akuzoi Lulzim Bashën se është në nënhetim nga prokuroria belge. Ish kryeministri referohet ngjarjes ku ka për miliona euro në portin e Durrësit në dy makina Toyota Yaris, gjë e cila u paralajmërua më herët në parlament nga Lulzim Basha. Futesh në vorbullin e kësaj organizate kriminale me deklaratën që bërë. Se çdo të thotë kjo deklaratë, i them unë, kjo deklaratë do të thotë paralajmërim i atyre që të mos hynë në Shqipëri, paralajmërim i atyre që i prisin që mos dini për t'i prit, dhe faktikisht dështimi operacionit. Edi Rama të ka kursye të ka mbajtur peng me dosjen në Shqipëri, po me dosjen në Belgjikë, e vërteta është që gjerë tani rezulton i shpallur antar i organizatës kriminale. Sipas Berishës, një ditë para kuvendit të thirrur prej Bashës, Kreun Demokrat e pret një test i vështirë. Sipas burime plotësisht besueshme, me datën 17 prokurorët belg e presin zyrën e tyre. I kërkoj dhe njëherë të jap dorëheqjen dhe të mos mbaj si peng Partinë Demokratike se në mënyrë absolute. Berisha tha se në prokurorinë shqiptare hetimin për këtë çështje Bashës ja mbylli Rama. Peng kryetar, ndigjoje këtu. Edi Rama mund të mbyllë dhe të hap dosje sipas qefit. Por Edi Rama nuk të shpëton dot kurrë nga kjo shumicë gjigande e Partisë Demokratike, të cilën ti kërkon ta nëpërkëmbësh. Lideri historik i Partisë Demokratike paralajmëroi se për Bashën do të publikohen së shpejti edhe dosje të tjera, veç asaj të njohur si dosja Muzin për lobimin rus dhe ajo e Toyota Yaris. Berisha përmendi dhe projektin arab në portin e Durrësit, ku nuk kanë munguar akuzat se familjarë të afërt të Bashës janë bërë pjesë e investimit. Ky projekt, tha Berisha, s'ka për të ndërtuar kurrë, për sa kohë PD-ja të jetë e fuqishme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.